Edhe pse duhet të ishte një diskutim serioz dhe i detajuar ai i buxhetit të 2018-s, sërish parlamenti u shndërrua në sallë humori. Dyshja Rama e Basha hodhën e pritën batuta dhe akuzat të ndërsjellta. Në qendër të debateve nuk mungoi as sot çështja Tahiri. Qeveria shqiptare nuk mban premtimin për rritje të buxhetit të arsimit. Buxheti do të jetë 2.49% e prodhimit të brendshëm bruto, edhe pse ishte publikuar një shifër sa dy fishi i saj. Jo vetëm kaq, por sipas ekspertëve, ky buxhet është më i ulët se ai i miratuar 2 vite më parë. Modi i keq nuk po ditë ndalet. Greqia i është dorëzuar tërësisht pushtetit të ujit që ka shkatëruar disa qytete. Numërohen 10 viktima, ndërsa dëmet materiale janë shumë të mëdha. Edhe Italia po përballet me mod të keq. Përshëndetje, ju njohim më gjithësisht me lajmet. Seanca parlamentare ku po diskutohet buxheti i vitit 2018 është shndërruar sërish në spektakël ku aktorët kryesor kanë qenë Rama e Basha. Ndoshta nuk ju kishte shkuar në mendje, por Rama sot e pranoi publikisht se e do Bashën, të cilin me sa duket e ka ndihmuar të rritet. Le të mos flasim pastaj për djathin, thanën, kufirin e gramafonin. Kryeministri ndër të tjera i ka kujtuar Bashës kohën kur braktisi çadrën për të ulur pranë tij. Gjitha ato që do të gjoni sa po t'ulem unë janë realisht për qeshur dhe për qarë. Nuk e them kot që ke marrë fund politikisht, por ke marrë fund edhe nga pikpamja logjikës, edhe nga pikpamja e fjalëve. Ti hysh gjitha atyre që u thanë, është njësoj si ti hysh në këmbë një deti shpifjesh, gënjeshtrash dhe fyresh. Ngriuni në lartësinë e përfaqësimit socialistëve ndershëm. Votoni kundër këtij buxheti. Ky nuk është buxhet, ky është corpus delicti. Nuk dohet ngrihesha, po dëgjoj që the ngriuni dhe më kujtua sa shumë i thirrje që të ngriheshin aty poshtë dritares time kur isha në çadër dhe pastaj erdhe ule me mua. Prap do vish tulesh me mua. Duhet kisha dhënë një kënaqësi perverse ta bëja të dilte sa më shpesh këtu, se shikoni sa dobët që është apo jo. E ka humbur fare. I thoni vetes si jemi të djathtë. Jeni të djathtë dhe doni vetëm djathtë. Shoh zombizimin e kësaj pjese të sallës. Vjen këtu e dërdëllit me batuta dhe me diversione. Këto nuk janë batuta. Këto janë fjalët e një njeriu që do. Këto janë fjalët e një njeriu që ka bërë përpjekje të sinqerta të ndihmojë të rritesh. Këto janë fjalët e njeriu që të dha mundësinë të bësh një akt prej lideri. Lul, Monika të bën të ndihesh më i fortë, po nuk të rrit dot. Të zvoglon. Thiri mendjes, edhe për veten tënde. Paniku të bën qesharak. Thana jeni ju. Ne jemi qeveria. Ti vëm kufirin tek thana, krimit dhe kriminalëve. Boller dhe këtu e ule ngri atë lurin e vocër atje. Se ati ti as tek kpuca e shyrë nuk i afrosh dot. Koha ime sapo ka filluar, Edi Rama. E jotja ka marrë fund. Po vazhdon la voce del padrone, rrotullohet gramafoni dhe e njëjta këngë. Fut diskun, edhe ato gjilpërën sipër edhe rrotullohu. Ulu pi pak ujë se t'u tha Gryka nuk e di se ç'a thua. Del tu edhe të mbiu droga ngoj. Sigur jeni tërë nën efektin e drogës kur flisni. Shqipëria është në rreth të zi, si eksportuesi më i madh i kanabisit dhe pika kryesore e heroinës në Europë. Do vi dita lulzim që do pyes ku je. Prandaj mos numëron mbrapsht shumë. Del këtu dhe flet kodra mbas bregut. Bëu burr, pi ujë, mos dil këtu me fytthar, ora e përballjes po vjen. Edhe sot çështja Tahiri ka marrë vëmendjen e deputetëve. Basha ka përmendur akuzat ndaj Tahirit, ndërsa kryeministri kërkoi që të pritej vendimi i drejtësisë. Nuk kanë munguar batutat mes dy liderëve në këtë përplasje. Sajmir Tahiri ishte mollsherri mes kryeministrit Edi Rama dhe liderit të opozitës Lulzim Basha në sallën e Kuvendit. Ndërsa Rama kërkoi që të pritet verdikti i drejtësisë, Lulzim Basha ka një tjetër qasje. Ke 4 javë që përpiqesh ti ikësh të vërtetës. Sajmir Tahiri është vetëm hallka që lidh drogën dhe krimin me përgjegjësinë tënde politike dhe ligjore.
Më thua kam 4 javë unë që nuk flas për Sajmir Tahirin. Po çfarë të flas unë për Sajmir Tahirin? Çfarë të them unë për Sajmir Tahirin? Detyra ime është apo është e jotja? Ase ime ase jotja. Është detyra atyre që po e hetojnë Sajmir Tahirin. Është e vërtetë që shqiptarët nuk janë budallej. Budallej do të ishin po të besonin që të gjitha ato që i ka ndodhur Sajmir Tahirit janë rastësi. Që shet makinën e nuk jep dokumentat dhe kjo është rastësi. Që kriminalet e përflasin kot në përgjimet antimafjas është rastësi. Ka një proces në rrugën e drejtësisë, ne presim procesin. Por një këshill po jap mos u ngut sepse prap mund dalësh blof. Drejtësia dhe roli ndërkombëtarëve ishte një tjetër çështje që përplasin në akuza dy rivalet kryesor politik, Lulzim Basha e Edi Rama. Janë të tërë në Ministrinë e Brendshme Lul. Punojnë me ne, sbashku. Dhe sbashku edhe me një polici tjetër që nuk e di pse harrove. FBI-ja janë të gjithë bashk, punojnë me ne për fazën e dytë të një lufte që ne patëm kur ajo ta hapim. Kanë ardhur për tjetër detyrë këtu. Detyra numër 2 është që pasi të shmontojnë ushtarët e krimit, të merren me politikanët që pastrojnë paratë e krimit. Buxheti i arsimit për vitin 2018 është 50% më i ulët se shifra që premtoi qeveria shqiptare. Kjo mosmbajtje premtimi do të reflektohet në mungesën e investimeve pasi parat mjaftojnë vetëm për pagat e mësuesve. Në vendet e tjera të Bashkimit Evropian arsimi përfiton mesatarisht 2 fishin e fondeve publike krahasuar me Shqipërinë. Premtimet e qeverisë për të rritur buxhetin e arsimit në masën 5% të prodhimit të brendshëm bruto do të mbeten thjesht premtime të paktën dhe për vitin 2018. Madje nuk janë përmbushur as pritshmëritë e premtuara në strategjinë e artuar për arsimin parauniversitar 2014-2020. Ekspertët analizojnë se në buxhetin e 2018-s arsimi zë 2.49% të prodhimit të brendshëm bruto. Për të kuptuar se ulët është kjo shifër, mjafton një krahasim me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ku arsimi përfiton mesatarisht 4.9% të fondeve publike për rreth 2 fishin ton, edhe pse kanë shumë herë më të zhvilluar sektorin privat në këtë drejtim. Ajo që bie në sy nga analiza e detajuar është fakti se në 2018 ka një rritje të papërfillshme të buxhetit për arsimin krahasuar me 2017 me afro 0.9%, pra janë brapa pas nëse sheh dhe vitin 2016, ku buxheti 2018-s rezulton mi ulët me 0.7%. Që buxheti të ishte në koherencë me strategjinë e arsimit parauniversitar në vitin 2018, duhet të ishte të paktën 2.73%, ndërsa është 0.27% mi ulët. Specialistët pranë Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, pasi kanë kryer këtë analizë, mendojnë se vitin e ardhshëm do të ketë një trend rënës në lidhje me investimet në arsim, pasi mbi 85% e fondeve do të shkojnë vetëm për pagat dhe sigurimet e punonjësve të arsimit parauniversitar. E kjo është paradoksale, pasi në vendet kryesore në Europë, buxheti për rrogat është vetëm 6%. Pra me pak fjalë, me këtë buxhet do të kemi më pak laborator, më pak libra për pasurimin e bibliotekave, kompjutera, por dhe më pak programe për trajnimin e mësuesve. E kjo është vetëm një panoram në përgjithësi e buxhetit pa u ndalur në problemet specifike, siç janë për shembull 300 mësuesit mbështetës për nxënësit me aftësi ndryshe, të cilët janë vlerësuar se nuk kanë formimin e duhur për punën që duhet të kryejnë. Në vendin ton humbin jetën gjatë lindjes më shumë gra se në çdo vend tjetër të rajonit. Të dhënat e Our World in Date tregojnë se nga 100.000 lindje të regjistruara në Shqipëri, 29 gra humbin jetën. Edhe pse ndër vite raportohet ulje e vdekshmërisë amtare në Shqipëri, sërish jemi në nivelet më të larta se vendet e rajonit. Sipas të dhënave të mbledhura nga Our World in Data, mesatarisht është përllogaritur se në 100.000 lindje 29 gra humbin jetën, e ky tregues ka mbetur pothuajse pa ndryshuar që nga viti 2012, kur norma ishte 30 vdekje në 100.000 lindje. Pas Shqipërisë me normën më të lartë të vdekshmërisë amtare, renditet Serbia, ku në 100.000 lindje 17 gra humbin jetën. Më pas, Bosnia-Hercegovina numëron 11 vdekje të nënave për 100.000 lindje dhe mëtej Maqedonia dhe Malizi ka normën më të ulët. Aktualisht, numri mesatar i lindjeve në botë është afërsisht 140 milion lindje dhe për afërsisht përllogaritet se numri nënave që kanë probabilitet të lartë që të humbin jetën
është 303.000. Normën më të ulët të vdekshmërisë amtare e ka Europa Perëndimore, Kanadaja, Australia dhe Japonia, ku ajo është 0 deri në 10 vdekje për 100.000 lindje. Europa Lindore, ku bën pjesë dhe Shqipëria, por dhe SBA-ja dhe Kina e një pjesë e vendeve të Amerikës Latine ka normën e vdekshmërisë në intervalin 10 deri në 50 vdekje në 100.000 lindje, kurse Afrika mban numrin 1 në botë për vdekje të nënave me 200 vdekje në 100.000 lindje. Në Shqipëri po ulet rritja ekonomike dhe po të kurren investimet e huaja. Paralajmërimi vjen nga Banka Botërore. Me këto dhe të tjera informacione ju njeh bloku i lajmeve nga vendi. Pas FMN-s dhe Banka Botërore paralajmëron Shqipërinë se rritja ekonomike po ulet dhe investimet e huaja po të kurren. Këto probleme janë prezantuar në raportin ekonomik për Ballkanin Perëndimor. Në analizën e Bankës Botërore parashikohet që rritja ekonomike të jetë 3.8% deri në fund të vitit 2017 për t'u ngadalësuar më pas në vitet në vijim me 3.6% në vitin 2018 dhe 3.5% në vitin 2019. Administrata tatimore ka vendosur që të mbledh detyrimet e papaguara të bizneseve përmes sekuestrimit. Janë 18.000 biznese që nuk paguajnë detyrimet, mes tyre dhe 74 VIP-a. E ndaj tyre do të nisë marrja aseteve përmes forcës së ligjit. Një pjesë e bizneseve të mëdha që kanë detyrime në tatime prej shumë vitesh ka nisur dhe procedurat e falimentit. Borxhi ka kapur vlerën e 147 miliard lekëve. Me nisjen e aksionit anti-informalitet, shumë artizanë në zonat ndryshme të vendit kanë nisur të shqetësohen në lidhje me prerjen e kuponit tatimor, e ata i kërkojnë qeverisë që të mendojë të ulë taksat për ta. Artizanët e Krujës që shesin punime me vlera historike pranë kalas thonë se me vendosjen e kasave ju mbetet vetëm që të mbjetojnë. Kujdes me menaxhimin e stresit. Stresi i tepërt ju kthen në njerëz obez. Zbulohet një planet i ri, është 11 vite dritë larg nga toka. Greqia në alarm, shkon në 16 numri viktimave si pasojë e motit të keq. 10 persona rezultojnë të humbur. Përmbytjet shkaktuan dëme katastrofike në 2 qyteza në perëndim të Athinës. Autoritetet shpallin situatën e emergjencës. Shkon në 16 numri viktimave në Greqi si pasojë e motit të keq. Sipas të dhënave të fundit të autoriteteve greke, është rritur jo vetëm numri i viktimave, por edhe ai i të lënduarve apo të zhdukurve. Pjesa më e madhe i viktimave janë persona të moshës së tretë, të cilët fatkeqësisht nuk mundën të largoheshin nga banesat e tyre duke humbur jetën. Kryeministri Aleksis Tsipras shprehu ngushëllimet për familjarët e viktimave dhe mori menjëherë drejtimin e shtabeve të emergjencës për kontrollin nga afër të situatës. Ministria e Rendit dhe Mbrojtjes së Qytetarëve tha se 10 njerëz rezultojnë të zhdukur. Numri i të vdekurve nga përmbytjet mund të rritet pasi moti i keq parashikohet të vazhdojë deri në fundjavë. Niveli i lartë i ujrave të përmbytjeve detyroi banorët të braktisnin katet e para. Shumë prej tyre u ngjitën në terracat e ndërtesave për të kërkuar ndihmë. Qytetet më të dëmtuara janë ato të Nea Peramos dhe Megaras, në perëndim të kryeqytetit Athinë. Rreshtet e dentura i shndërruan autostradat brenda pak minutash në lumenj të furishëm, që morën përpara vetura, fugon e madje edhe kamion të tonazhit të rënd. Numërohen 500 shtëpi të dëmtuara dhe qindra makina. Në disa lagje të rajonit historik të Atikës, ujrat e vrullshëm që sollën me vete lum e balta rritën një nivel prej më shumë se 1.5 metrash. Autoritetet greke angazhuan qindra forca e mjetet e ekipeve të emergjencës për t'u ardhur në ndihmë banorëve në nevojë. Moti i keq nuk ka prekur vetëm Greqinë. Probleme ka pasur edhe në Itali, ku janë regjistruar përmbytje të shumta e ku një 27 vjeçar humbi jetën. Me këto dhe të tjera informacione nga bota, ndiqni bllokun e lajmeve shkurt. Krahas Greqisë, shirat e rrëmbyer dhe erërat e forta kanë përfshirë edhe rajonet qendrore dhe jugore të Italisë. Zona më e goditur nga moti i keq është Abruzzo. Si pasojë e shiut të dendur, një 27 vjeçar humbi jetën gjatë një aksidenti rrugor. Mediat italiane raportojnë se shkollat janë mbyllur thuajse në të gjitha komunat bregdetare. 17,000 jobs. Kod nuk thonë se bota është me rrota, sidomos kur në qendër të vëmendjes është presidenti i SBA-s Donald Trump, i cili her pas here bën edhe deklarata të pamenduara. Në fjalimin e tij të parë pas kthimit nga turneu 11 ditor në Azi, presidentit amerikan i pije pak ujë. Po përse e çuditshme një gjest i tillë, sepse në vitin 2013 për të njëjtin veprim, Magnati kryqëzoi dhe përqeshi senatorin e Floridës, Marco Rubio. Herën tjetër, vëmir të pi me gotë dhe jo me shishe, u shpreh në ato kohë Trump, ndërsa sot vepron njësoj. 400 million.
Një tjetër rekord arrihet në artin botror. Piktura 500 vjeçare e piktorit Leonardo da Vinci është shitur në një ankand në New York për plot $450 milion. Vepra e Salvator Mundi ose shpëtimtari i botës mendohet se është realizuar nga piktori italian në vitin 1505. Më parë, rekordin e mbante një pikturë e Picassos e shitur për $160 milion. Shteti Islamik po përgatitet të godas Vatikanin për Krishtlindje. ISIS po shpërndan postera ku tregohet se Bazilika e Shën Pjetrit do t'jetë objekti i një sulmi terrorist. Kjo nuk është era e parë që organizata terroriste kërcënon Vatikanin. Edhe një muaj në nda nga festa e shumëpritur e Krishtlindjeve, festë e cila bën bashk familjet dhe sjell veç gëzim, por një gjë të tillë nuk e mendon Shteti Islamik ISIS, i cili së fundmi ka terrorizuar botën mbar përmes sulmeve duke shkaktuar me qindra viktima. Dhe kërcënimi i radhës ka në objektiv Vatikanin. ISIS ka ndërmarrë një propagandë duke shpërndar postera ku dëshmohet se pikërisht gjatë Krishtlindjeve do të goditet Bazilika e Shën Pjetrit. Lajmi u bë me dije nga sajti i inteligjencës, një kompani në Maryland e cila gjurmon online aktivitetin e organizatave terroriste. Në poster lexohet me të kuqe se sulmi do të ndodhë gjatë Krishtlindjeve. Ndër të tjera, imazhi tregon një person të maskuar, i cili udhëton me shpejtësi drejt sheshit në Vatikan, ku Papa Francesku mban fjalimin e tij para qindra mijëra besimtarëve. Kjo nuk është hera e parë që ISIS kërcënon se do të godas Vatikanin. Gushtin e shkuar, Shteti Islamik publikoi foto ku tregoshin xhihadist që mbanin në dorë pamje të Papa Franceskut. Frika e sulmeve terroriste shtohet edhe më shumë gjatë kohës së festave. Kujtojmë se vitin e shkuar gjatë Krishtlindjeve një luftëtar ISIS shtypi me kamion 12 njerëz në Gjermani e plagosi me 10 të tjerë. Shumë shtete europiane janë prekur nga sulme të tilla vdekjeprurse dhe për këtë arsye dhe niveli i alarmit është në shkallën më të lartë. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit përcjellim lajmet kryesore në web. Indi Pikal miratohet projekt ligji për gjuhën shqipe në Maqedoni. Opinion Pikal, në bordin e jahteve luksoze mënyra e re për të emigruar drejt Europës. Syri.net, edhe për teknologjinë e informacionit Shqipëria e fundit në Europë. Lapsi Pikal dorëzohet në polici vjeri kryetarit të Partisë Socialiste në Kavaj. Newsbomb Pikal arrestohet pronari i lokalit të dasmave në Durrës, vodhi energji elektrike. Jeta është qef, plas te libra, blushi e quajt hileqare dhe i uroj pleqëri të mbar, reagon Hafizi. Dy sportistët e Shqipërisë, Florian Doskja dhe Ermal Hadri Beaj, kanë arritur të kualifikohen në gjysmën finale në botrorit të arteve marciale. Për më shumë informacione nga bota e sportit, ndiqni kronikën në vijim. Në botrorin e arteve marciale mikse, Shqipëria do përfaqësohet më së miri me dy sportistë që kanë kaluar në gjysmë finale. Florian Doskja dhe Ermal Hadri Beaj kanë shanse të mëdha që t'i dhurojnë vendit një medalje ari. Peruja është skuadra e fundit që ka mundur të pres biletën për botrorin Rusi 2018. Në ndeshjen e kthimit ajo ka mundur të radhë Zelandën e Re me rezultatin 2-0. Në datën 1 dhjetor pritet të hidhet dhe shorti për përballjet e reja. Siç është bërë dhe traditë në klubin e Interit, kush ka ditëlindjen do nderohet me miell dhe vezë. Radhën kësaj here e ka pasur Eder në ditëlindjen e 31, ku është surprizuar nga miqtë e tij duke u mbuluar me vezë dhe miell, teksa ka qenë duke bërë masazh pas tërvitjes. Stresi rrit riskun për të bërë obez. Ky është përfundimi në të cilin kanë arritur studiuesit në Kaliforni pasi ndoqën sjelljen e 22.000 grave. Tek ato që përjetuan situata të vështira dhe stresuese, rreziku i obezitetit u rrit me 36%. Gratë që përjetojnë situata të vështira dhe stresuese kanë më shumë gjasa që të kthehen në obeze në krahasim me gratë e tjera, thot raporti u lumtimit i shoqatës amerikane të zemrës për vitin 2017. Përfaqësuesit e Qendrës për Studimet e Sëmundjeve dhe Sëmundjeve Kardiovaskulare në Universitetin e Kalifornisë që nga bërë studimin u shprehen se këto janë kërkimet e para që vërtetojnë lidhjen midis mbipeshës dhe stresit. Në studim morën pjesë rreth 22.000 gratë të moshës së mesme dhe të tretë që u ndanë në dy grupe stresi, tumbje së një fëmije dhe grupi femrave që përjetonin stres të vazhdueshëm nga situata të ndryshme, si humbja e punës dhe shqetësimet në familje. Dhe deri në fund të studimit u vërejt se në të dyja grupet stresi rriti riskun për të bërë obez, me 36%, dhe sa më shumë të rritet niveli stresit, aq më shumë rritet edhe risku. Zbulohet një planet i ri i përshtatshëm për zhvillimin e jetës njerëzore. Planeti Ros 128b u gjet rreth orbitës së një ylli të kuq xhuxh 11 vite dritë larg nga Toka. Duhen të paktën 141.000 vjet për të zhvendosur në këtë planet.
Sipas një studimi të ri, një planet me madhësi të njëjtë dhe temperatura të ngjashme me të tokës mund të jetë vend banimi më i afërt i zbuluar për të zhvendosur atje jetën e tokësorëve. Planeti i sapo zbuluar, i quajtur Ross 128b, u gjet rreth orbitës të një ylli të kuq gjuç 11 vite dritë larg nga toka. Mori emrin Ross 128b, siç e ka dhe astronauti që zbuloi atë, Frank Elmore Ross, i cili kishte më shumë se një dekadë që e kishte nën vëzhgim. Sipas Frank, për të zhvendosur në këtë planet, do na duheshin rreth 141.000 vjet, dhe se ky planet, ndryshe nga planetet e tjerë xhuxh që karakterizohen nga temperatura të ftohta, është i përshtatshëm për jetën e njerëzve. Megjithatë, astronauti deklaroi se duan ende dhe disa kërkime të fundit për të thënë diçka përfundimtare. In topi ky një sot me personazhet misterios të planetit, zbulimi i identitetit të cilëve ende mundon historinë. Nga lajmet e showbizit do të ndihni, Playboy heq dorë nga tradita, editorial me një modele të bëshme, ndërkohë ylli 20 vjeçar i YouTube, Jake Paul, blen shtëpi $6.9 milion. Playboy heq dorë nga tradita, editorial me një modele të bëshme, bëhet fjalë për revistën e famshme për publikimin e fotove të femrave kryesisht bjonde, me linja trupore mbreslënse dhe me 2 veshët e lepurit mbi to. Modele këtë radhë është Molly Constable, e cila thotë se ka si objektiv që të thyej tabut në industrinë e modës, duke u provuar të gjithëve se kilet nuk kanë shumë rëndësi për të dukur bukur. Ylli 20 vjeçar i YouTube-it blen shtëpi $6.9 milion. Fshinjët e kërcënuan se do ta vrisnin në muajin korrik dhe menjëherë vendosi të blejë një shtëpi të re, por jo do si do, por me vlerë $6.9 milion. Është fjala për 20 vjeçarin Jake Paul, i cili njihet si një nga personat me më shumë të ardhura nga YouTube dhe rrjetet sociale. Ai poston video të shkurtra, por është edhe këngëtar. Këngëtari kanadez Drake ka shpërthyer ndaj një personi nga skena e një koncerti në Sydney. Page 6 tregon se kanadezi po performonte në klubin e natës Marquee, kur dalloi një fans mashkull që po i prekte femrat në mënyrë të pahishme. Video e ndarë në Instagram tregon se si reperi ndaloi në mes performancën për t'i tërhequr vëmendjen këtij personi. Nëse nuk ndalon së prekuri vajza, do vi aty dhe do të zhdop në dru, thot Drake në mikrofon. Kompanitë Airbus dhe AKKA prezantuan në panairin e mjeteve fluturuese në Dubai një pajisje të teknologjisë së lartë. Ndihni videon virale. Marilyn Monroe shkon në Kin, një skulptur 8 metra ikonës së bukurisë së zhvendosur në një nga supermarketet më të mëdha të qytetit Dalian, Kin. Edhe pse duhet të ishte një diskutim serios dhe i detajuar ai i buxhetit të 2018-s, sërish parlamenti u shndërrua në sallë humori. Dyshja Rama e Basha hodhën e pritën batuta dhe akuzat të ndërsjellta. Në qendër të debateve nuk mungoi as sot çështja Tahiri. Qeveria shqiptare nuk mban premtimin për rritje të buxhetit të arsimit. Buxheti do të jetë 2.49% e prodhimit të brendshëm bruto, edhe pse ishte publikuar një shifër sa 2 fishi i saj. Jo vetëm kaq, por sipas ekspertëve, ky buxhet është më i ulët se ai i miratuar 2 vite më parë.
Moti i keq nuk po ditë ndalet. Greqia i është dorëzuar tërësisht pushtetit të ujit që ka shkatëruar disa qytete. Numërohen 10 viktima ndërsa dëmet materiale janë shumë të mëdha. Edhe Italia po përballet me mot të keq. Ju sa bëndoj që din news në IN TV, për më shumë na vizitoni gjithashtu edhe në intv.al. Bashkë të rishihemi.